Shiko ti. Po. E pyesëm. Po. A votove? Po. Sigurisht non. Për profesor doktor Sali Berishin. Çfarë prisni nga ky referendum? Nga ky referendum me hek qapet atë faqe të zez që bashkëpunën me Dinamën janë bashkë të dy. Për më nafë më shumë. Të dy janë bashkë. Ti si pra ata dy pa herë. Mendoni se është zgjedhje për Partinë Demokratike Sali Berisha? Oh, pyetja e diskutimit. A kam thoni herën? Në Shqipni ardhi Skënderbeu boni Besëlidhjen, atje. Ardhi profesor doktor Sali Berisha me bo Besëlidhjen, prep do bëj. Partia do marrë do bëj shumë më fort sa kanë. Sa të dëllar do të thonë. Çfarë me ka ndot në mytë. Rauzë. Jo me në kuna. Në kuna.